Parashikimi se inflacionit do të na shoqërojë deri në vitin 2024 për Bankën e Shqipërisë për kthehet në shqetësim për rritje të kreditëve me probleme, si pasojë rritjes së çmimeve dhe shtajtimit të kushteve të jetesës, aftësia paguese e huamarrjes mund të ndikojë në shtimin e kreditëve të këqija. Gjithashtu, shqetësimi i Bankës së Shqipërisë është se situata do të mund të sjellë pasiguri edhe në investim të biznesit. Zgjatja në kohë inflacionit të paktën edhe për 2 vitet e ardhshme do të sjellë të tjera sfida për ekonominë dhe hallkat e saj. Në raportin e stabilitetit financiar të Bankës së Shqipërisë në 6 muajt e parë të vitit, shqetësim serioz mbetet ndikimi i normës së lartë të inflacionit si pasojë e krizës së çmimeve të ushqimeve dhe karburanteve. Banka e Shqipërisë thotë se bankat e nivelit të dytë do të kenë gjasa të kenë ulje të fitimit e deri të ku rrezikojnë edhe humbje financiare, por përpos tyre, ajo i bën apel që të mbajnë në monitorim kredit pasi mund të kenë vështirësi nga subjektet gjatë kësaj periudhe për shkryerjen e tyre. Banka e Shqipërisë këshillon bankat e nivelit të dytë më gjerë që për të paraprirë këto rreziqeve duhet të ruajnë kontakte sa më të afërta me huamarrësit për zbutjen e problematikës, si dhe për të parandaluar kredit që rrezikojnë të jenë me probleme.